Në pikën kufitare të Morinit, gjatë fundjavave vije të re një rritje ndjeshme e numrit të udhëtarëve që kalojnë kufirin në të dy drejtimet nga Kosova drejt Shqipërisë dhe anasjelltas. Grupet e organizuara të udhëtarëve janë të shumta dhe synojnë destinacione të ndryshme në qytetet e Shqipërisë. Ka Kosova, Soareka konkretisht. Jeni nis drejt Tiranës, Rinës. Po pikë Shqipin. Kem takë me ca shok. Po shkojmë në shenjtorën e Laçit për një shtigtim që në karakterizon që e bojmë çdo vjet përmes katedrales, sidomos kohën e fundit prej që kemi filluar më shumë që me kalu pjesën e kufinit pa dokumente, ata shpresoj që mund të më bëj më kallajshme që me kalu më shumë njerëz. Vim nga famullia e Prishtinës. Edhe agjencitë e udhëtimit konfirmojnë rritjen e lëvizjes, duke theksuar se udhtojnë rregullisht në çdo cep të vendit. Kemi një grup për të udhëtuar në Laç, kanë meshën atje sot, thuja çdo ditë tashmë edhe thuja ka filluar sezona, kështu që kemi çdo ditë. Në sportelet e kësaj pike kufitare po zbatohet marrëveshja për kalim të përshpejtuar për automjetet me targa të Shqipërisë dhe Kosovës, duke lehtësuar kështu fluksin e lëvizjes dhe shmangur pritet e gjata.